Avea te că nu. Mă am punut pe mu special. O vă special? Tepăr. Shum, shum, shum. Ești ca televizorin, se uită mi-e dină papa. Ce doamnă, nu știu. Bă, Don Gioni! Don Gioni, e kena Don Gioni, e kena Don Gioni. Po, që do ndalim jashtë pak edhe të rëgujna, hajde. Hajde edhe ndërku edhe ne kamerë e në klina. Së mire, pas kam bua. Hajde, sikë. Po të pëlqen që atë, e? I përshtatë shumë sa dush. Si, ku më po, me njëherë e ka pa gazin. Gazi, falemderi shumë që gjithë e ku edhe mundësi me qenë këtu. Gazin e kemi posë këtu me një formullë para disa mujve. Gazi është njëni prej garuzën matë mirë që ka sot Kosova. Edhe po kësoj herë e uarë me diçka këj tjetër. Po që e hinë funksion edhe të garave të ndryshme. Gazi, për qëfar veture për bëhet fjallë? Kjo është një fave multivan, është i vitit 2011, ka një motor 2.0 me 180 kuaj, është i parapon për rrugë gjata, për me ka shumë opcione, ka për me jetunta. Me jetunta, dhe. Ka edhe diçka ma shumë që kanë, po kjo është si mesatar. Unë e përdori për, zakonisht për, tash, në freke ku marrë këto, po e përdori zakonisht ma shumë për kur qëkujmë gara. E ka edhe kukën të rritëse, të rriki atë... E me shta garona? Formule. Jo, jo. Êshtë ajo makina që të rriki mra pakësoj. Ashtë, po di, pas ka ndojlë do gara treja. Jo, jo. Dhe me thonë, gazi deri stashu dhe ishme marrë një kjerë tjetër. Marrë atë kjerën tjetër. Po. Nuk ka mujtë me moshë është një me vetë, ose dikën me... Ashtë mushë e krejtë. Ashtë e mushë kënjena edhe javënën vendus veturën tjetër mrapa, që edhe ma lirë përbëse, ja? Êshtë shumë ekonomik, është shumë ekonomik, edhe tarë bilej këmë ndi mua edhe aty në shokëve se kërë përshkojmë atjet e garat, për më ledhëm krejtë, për hypëm ta, dhe i për fillën gara se na kemë stresin e kemë pak kërë hinë tani. Po mojnë në dishka me veti këtë dishko sene. Hadet na... Apo veni pak mrena, shkujna tina mrena ka pak, ha? Hadet gaz, shtrigona mrena qa ka, qa s'ka. Vështë mrena? Po. Hadet lirak. Nuse i erdhe. Nuse... Po. Gazi qa ka mrena? Kjo është i ka... Në në ullëce, do më dhonë është për 9 persona. E ka sistemin e klimatizimit e ka veç në pjesën krejt, veç e ka para, do më dhonë. Sa mirë izolum ko ka. Po, po, është e ka, do më dhonë, dhe bastorin, do më dhonë për nëzemi e dimrit, më programu kër është kje rëshym. Sistemin e muzikës e ka Alpin. Ok. Televizionin e ka këtu me... Po, na përdorëm zakonisht për gara, atë e shohëm atë të mbordin tonë, për shumë kërë garojmë, tani mbledhëm krejtë shokullëm këto dhe shohëm këto, tani këshyrëm gabime tona ku i kena ba, me mësu stazë dhe nënë. E ledhëni dhe të, po kryonë një lidhë, ja? Po, po, na jem shokë të lidhën, tash përshkojmë edhe jashtë, bile kena ba, këzjo sukses edhe jashtë. Ta është bilet që me datën 15-16 kena me shku edhe në Buzet, Kraci. Besoj që kom nga kry punë edhe atje shumë mirë. Shumë i përshtatë shumë, komod përdo këtë sa dush, gazë, këtë vetës është i rahatë shumë se përvrejët që. Shtrien ka rikat gazë? Këto shtrien, luon kjo pjesa këtu kaqë. Këto edhe të parat shtrien, vetëm se du të mi të rjek para, të një batë si ka është në dyon të avutë. Shumë i mirë, që sa e posedonë më falë? Une këto e kam rrëth dyovë, ta që e kam blejë. Rrëth dyovë, rrishtë asiko ka. Po, ta kam këshyrë maherët me blejë, po ta që i ka arë mundësia, edhe kam gjithë që farëm ka. E posedonë, po. Që dyovë ditë këtë qëtu eksperienca me dosta i ke posa? Po, po një garë këna posë që i na këna morë pjesë me të, ta që na i kemë qëtu, edhe...
Që a i kena pasha dhe që ka menojna mi bo. Kiri gazit ko ka i mirë mi mdjetë shoqnin me ybë në të dhe mi thonë ka lëzoni rëfime. E, këte dim që një shoqni e më pa, shoqni e më pa qkur në, në dhërmi para një kohë. A për të këtohet një kombi që i kom pas, shqipe? Ma të, po. E, kështu që a i kom, a i kom, gazi, a i ka qenë, a i ka qenë 5500 kubik. Shërbëllet. Ju pas ka kushtu ko gjë shumë rruga, besej. 25 litra 100. Dhe tëtë një rrugë të milioni ka, ka kushtu, dhe tëtë i bjen 400 dhe ndërmi, edhe më këthy 800 km. Sa vetë i një konë? 200 euro. Sa vetë këni qenë? 7 veta. Mirë të i këni ndoa, ka dhe thea. Kush i ka ndoa? Jo, si ka ndoa kërkushit. A ta apo të shohen? A? Apo të shohen? Ata kanë po, po jenë edhe dëtjerë se s'po shohen. Okej. Ashtë janë zirë që të pari. Për shpenzime është shumë ekonomik. Shpenzon të ikon rrëth 10 litra 100 km. 10 litra 100 km, shumë ekonomik u ka, te për. Për peshën cilin e ka dhe për... 1.8 ka, po? është 2.0. A, 2.0. Edhe për njerë cil t'i barë, dhe me thonë edhe pesha që ishtu, atëre nuk është shumë, se një vetur normale në Prishtinë po t'i argjën 90. Shë që... 100 km, 90, po, varësish prej lojt veturës. Qka ka specifike, se pesha që karikat jenë shumë të mira, trahatshme, e thamë, të motori për para, ka diçka motor që nuk e kanë në shaloj i ti? Motorin është vetëm se ka fuqi pak ma shumë se normal motorat tjerë, se kjoj motori është i njejtë si kur i një Golf 6 apo që është të diçka. Në rusin e shpicive ka me 7 shpici, është i përfërcum dhe mund për pesha ma shumë, dhe mund se është ma e madhe. Këto ulset e këto prodhohen për një firmë që i regulon këta, nëmë është i modifikum. Miljat? Gazi, sa mënët me parafërsisht, normal, s'pe të regujmë ta mënë qëmimi, sa mënët me kushtu edhe a gjenë kënena, apo nuk janë shumë të kërkushëm nështëta? Për të kërkushëm janë shumë, dhe u binda dhe qatërë se kure mora, sepse qita në bona pak një reklam kështu për veti. Dhe më kanë thirë shumë njerëz mrena një orë, dy, dhe më dhënë për me shit. Me shit. Po, unë e ko morë për veti. Edhe Kostetina... Qefën s'pja për shvetet. Po, Kostetina dikon prej 25-ve dhe 28.000 kushtan. Qështu diçka. Qështu i rëtë kjo loj favesa o kamon? Multivan. Multivan. Po, Multivan T5. T5, dëmonë, është T5 është prej vitit 2010 dhe në 2015. Tani fillon T6, është prej 2016 dhe në 2022. A të hapi një ide me në gjithë dokë si drita këto edhe me bo si kur dokë? Jo, jo, mësi vënë gazë, ma se diskotekë të kjo. Diskotekë me bo, si ato taksit në Turqi, milion. Shumë e i mirë gazë, edhe koka te përja ko më du shumë edhe mbrapa. Edhe karika pas ka mjaftu shumë, po përse kështu. Ndryshe gaz mund është lirisht me avendos një televizor të vogër, me lidh një PlayStation. Që, qëre, o, gaz! O, televizor. O, Ardian, hajde e mbrapa! Ardian, hajde e vej! PlayStation e ko këtu. A po? O, që këtu e ko këtë pjesën. Krejt sanët i ko, top. Në mund që veç nuk i kena umor me veti PlayStation. Se ki ditë që nga belqeneve. Qërja për pare e kronin. E, me shqipe. Gaz, për shamu me do, ashtu ne mu martu dhe njera, ma jep kërën me shku me marë nusën. Po, pa problem, e që... Tha, do me flajnë që do, a? Po, në kërë, thash. A do me kalu natën e parë në kërë? Po, dhe natën e parë është, ma... Eske. Qa ka për para që aty gaz, se përshodhe një ekran, aja ke instalu te, mas ne aja e ka pas? Jo, është ajo sistemi i radios, është dëmonë që prodhuat me to, është... është Alpina, është një sistem i muzikës, dëmonë është... Maj mire, gati maj mire. Dëmonë thunë që maj mire, është dëmonë e ka ato, ka dhe ekranin atë, e ka po dhe sistemin në komplet e ka të instalum, dëmonë Alpin. Shumë mirë, te për. Miljot? Gazi, veç ati qa po mungaj kam, jam nuk dhe kamera po mdukët. Mrapa dhe për para. Ja, vënojna. Ha?
Ja vënë në ato. Shumë bëj edhe çaj ofex. Faleminderit shumë, shumë, shumë që ke gjetë kohë dhe mundësi. Jo, faleminderit për juve. Këto po na nxeka Kristopin, anë çu shina me lëm punën e po vina. Derën çelë ki kur dën, mbas një kohë kena më ardhur me një porshet gazit. Po. E koni xhep. Ja, sa ke pes? Ajo është tash i ka 705, është fabrikisht është 555. Është me frena karbon, është diçka e veçantë, është e limituar me prodhume. Pa në Kosovë nuk ka asnjë. Po dhe jashtë janë probleme gjithë. Perfekt. Po si tregoj këtë se muzikalzo gazën. Ne lojë në Burtin. Është me gazën cilin qytet Kosovës jeton, po hiç mos kallzo. Jo, jo, për është kjo. Për është. Unë të përshëndes gazën shumë, faleminderit shumë, faleminderit juve. Milot, faleminderit. Faleminderit shumë. Unë shkova, po dal se kena punë me Ardionin. Çfarë pëlqesh? Gazën ta luaj na rahat. Apo do më nai çatu gazë apo do më. Edhe pak për. Milot, ja po pozitiv. A ka punë edhe pak Milot po më duket. Me dygme. Me dygme. Hapu. Gaxher, hapu. I hapur jam.